Mirëmbrëma dhe mirë se vini në Top Story. Ashtu si që kemi edhe paralajmëruar gjatë gjithë tyre ditëve, sezoni 9 i emisionit politik kryesor në Top Channel nis pikërisht nga Britania e Madhe. Në fakt, çdo vend ka problemet e tij politike. Si sot, pas 2 javësh, këtu në Britaninë e Madhe, Skocia do të mbajë një referendum nëse duhet shkëputet apo jo nga Britania e Madhe, pra nga Mbretëria e Bashkuar. Por, natyrisht këtu ku jemi ne, në Wales, të tilla probleme nuk ekzistojnë, megjithëse duhet thënë se Wales është vendi i vetëm ku themi kultura, bile dhe gjuha kelte, e nderuhet dhe flitet nga një pjesë e madhe e popullsisë. Por, natyrisht, ardhja jonë këtu, dhe jo vetëm e jona, por edhe 70 delegacioneve nga e gjithë bota, nga 28 vendet aleatet NATO-s, nga Ukraina, por nga Afganistani, nga Iraku dhe nga vendet partnerë të Aleancës Atlantiku të Veriut janë mbledhur këtu në një moment tepër dramatik, do thoja për botën e civilizuar që prej luftës së dytë botërore. Natyrisht problemet janë të mëdha nga Afganistani, ku problemet ekzistojnë dhe ku NATO duhet largohet, nga Iraku, i cili tashmë është i sulmuar dhe i kërcënuar rrezikshëm nga forcat ekstreme islamike të ISIS, Siria, por padyshim edhe Ukraina, kriza e së cilës ka risia dhe njëherë fantazmat e luftës shumë pranë dyrëve të Europës, shumë pranë kufive të vendeve të Atlantikut të Veriut pranë NATO-s dhe sigurisht edhe pranë Shqipërisë. Për cilë është roli i Shqipërisë në këtë strategji të re që NATO do përpiqet të nxjerrë nga Celtic Manor, pikërisht pra nga kjo resort e madhe, nga kjo meka në fakt e fanatikëve të golfit, një ndërtesë e cila dikur deri në vitet 70 ka qenë një spital, një maternitet. Pas asaj do kthyen në një resort të madhe të golfit, por sigurisht sot ka ende atë reminiscencën e maternitetit, pasi këtu vendet aleate po mblidhen për të pjellë ndoshta një strategji të re mbrojtëse, një mënyrë të re për t'u kundërvënë rrezikeve të mëdha, kërcënimeve të reja me cilat bota po përballet. Natyrisht, siç u thash, kjo është hapja e emisionit dhe sigurisht ne nuk do të shmangim dot edhe analizën politike të sezonit të rit politik dhe për këtë të ftuar sot unë do të kem kryeministin e vendit zotin Edi Rama pikërisht këtu live pra nga Wales-i së bashku me ministrin e jashtëm Ditmir Bushati dhe zonjën Mimi Kodheli, ministre e mbrojtjes. Sigla. Jurojmë se ardhen në program zonjës Mimi Kodheli, ministri i mbrojtjes, mbrëmës zonjë Kodheli. Mbrëma. Dhe zonjë Ditmir Bushati, ministri i punëve të jashtme, mbrëmës zonjë Bushati. Faleminderit që jeni sonde me mua në Top Story, to live pra nga Celtic Manor, nga Newport në Wales. Kjo është një, natyrisht një summit i rëndësishëm, është i dyti i rëndësishëm pas atit Chicago's 2012-es, nërkohë për Anglin ka një veçanti pasi për herë të parë mbahet që për vitin 1990, kur Margaret Thatcher atëre mirëpriti gjithë liderët e NATO-s. Kjo për të treguar në fakt që Anglia është një nga vendet antare të NATO-s, tepër e shqetësuar për situatën e krijuar, natyrisht ata kanë paraqitur edhe 5 pikat e tyre për sa i përket samitit. Gjithsesi, do doja në fakt merja pak edhe emocionet personale shkurt nga të dy, pasi është hera e parë që themi administrata e re socialiste përfaqëson Shqipërinë në një nivel të tillë kaq të lartë dhe cila është impresioni juaj zonja Kodheli? Impresioni im është padyshim pozitiv, është impresioni i të marrit pjesë në një ngjarje kaq të rëndësishme, ndoshta ngjarja më e rëndësishme politike e vitit. Është impresioni të qenit i barabartë kundër të barabartëve për të marrë vendime të rëndësishme për sigurinë mbarbotërore. Zonja Kodheli, cila është sfida e përbashkët e Shqipërisë me NATO-n dhe cilat janë themi shqetësimet primare sigurisë tonë kombëtare në kuadrin e aleancës për këtë situatë të re të krijuar, duke filluar themi nga Afganistani dhe Iraku, ku ne ose kemi qenë ose jemi akoma pjesë e kontributit të aleancës, por padyshim edhe ISIS, rreziku i terrorizmit islamik tashmë jo vetëm për faktin që përfshin Irakun dhe Sirinë, por për faktin që ka përfshirë edhe elementë shqiptarë. Dhe padyshim trokitja ndërtet Evropës në një konflikt potencial siç është ai midis Ukrainës dhe Rusisë.
Në fakt, samiti ka një ndërthurje të situatës së gjeopolitike të krijuar, as pak të këndshme, dhe vendimarrjeve strategjike të cilat ishin planifikuar që të merreshin në këtë samit. Ka një diskutim dhe një vendimarrje për sa i përket misionit post-ISAF, Resolute Support Mission në Afganistan, i cili është në fakt dhe tema e parë e diskutimit. Shqipëria krenarisht renditet në vendet e para për sa i përket kontributeve që ajo ka dhënë krahasuar me numrin e popullsisë dhe krahasuar me nivelin e GDP-së që në Shqipëria ka. Kemi më shumë se 2400 forca të shtrira në vite pjesëmarrëse në jo vetëm në misionin ISAF, por në misionin Bosnjë, KFOR, Chad, Irak e kështu me radhë. Pa dyshim, do të, ashtu si dhe ju e përmëndët, do të preken, do të seken, do të diskutohen, do të meren, besoj, vendimet të rëndësishme, të një rëndësijet veçantë, lidur me situatën e re dhe krizën në Ukrajinë, dhe me situatën as pak të këndshme, ma dekret shqetësuse që është krijuar në Irak, por edhe situatën në Siri, situatën në Libi, pra përgjithsisht në lindje dhe në jug lindje të kontinentit evropian. Zoti Bushati, fjalë e madhe dhe natyrisht tingëllon bukur ajo që tha zonja ministre e mbrojtjes se jemi të barabartë mes barabartëve. Gjithsesi, ne i dim limitet tona. Çfarë mendoni që ne mund t'i japim NATO apo t'i marrim asaj në këtë situatë? Besoj se për një vend antar ndoshta nuk është shumë e drejtë që të shtrohet më kjo çështje, sepse të gjithë antarët në organizatë kontribuojnë, secili ndoshta edhe në përputhje me avantazhet krahasuese që ka kur vjen puna për shkak të procesin e jetësimit politikës dyerve të hapura të NATO-s. 3 nga 4 aspirantët janë vende fqinjën, Ballkanin Perëndimor, që do të thotë që Shqipëria sot edhe me statusin e vendit kandidat në Bashkimin Evropian ka një peshë më specifike dhe mund të punojë më nga afër me këto vende si përfituese drejt për drejt nga procesi reformave që mundsuan antarësimin e Shqipërisë në NATO. Në disa zona të caktuara të globit, për shkak të rrezës veprimit dhe influencës, gjithashtu Shqipëria ka se çfarë të kontribuojë për NATO-n. Sikundër, le ta themi hapur, fakti që Shqipëria ka qenë vend antar i NATO-s edhe në pozicionin e ministrit të jashtëm, kam vënë re gjatë këtij viti qëndrimin detyrë, që është rritur mjaft ndërveprueshmëria në kuptimin politik, diplomatik, ushtarak, në edhe nivelin e shërbimeve të inteligjencës, dhe është një test i mirë edhe për të provuar kapacitetet administrative që ka vendi. Do doja thjesht shtoja diçka nga hapja që ju bëhet me drejt që për samitin e NATO-s pse në Wales dhe paranteza që shtruhet në 90-të, ndoshta ka edhe një element specifik që për herë të parë në 90-të në atë kohë NATO filloi të mendojë më seriozisht si pasojë kontekstit gjeopolitik të 90-s për të afruar vendet e Evropës lindore dhe për të pasur një strategji më të mirë strukturuar me Rusinë. Dhe sot pas kaq vitesh ne shohim sërish një diskutim se si do të ristrukturohet marrëdhënia e NATO-s me Rusinë në kushtet kur hapësira gjeopolitike në Evropë dhe në Amerikë, por edhe në kufit tan, ka ndryshuar jashtëzakonisht shumë. Le mos tarojmë është edhe viti i 65 vjetorit të NATO-s, përkon gjithashtu ky samit me 25 vjetorin e rënjes së murit të Berlinit, dhe ndoshta është një moment i mirë për jo thjesht për të dhënë një përgjigje për sfidat aktuale, por edhe për të kuptuar se si do të jetë NATO në vitet e ardhshme dhe të paktën deri tek samiti radhës. Megjithatë duket sikur jutati përmendët këto për vjetor, themi, por megjithatë duket sikur gjërat themi nuk kanë ndryshuar në disa aspekte. Rusia duket se po paraqet sërish një kërcënim real, pra nuk është më një nuk bëhet fjalë për një luftë ftohtë, apo bëhet fjalë për një kërcënim real, pikërisht në këto minuta që ne flasim, pra në këtë ditë hapjes së samitit, Rusia për herë të parë ka filluar një themi një stërvitje ushtarake ku për herë të parë pas shumë vitesh po riaplikon stërvitjen edhe me armët bërthamore. Armpushimi dje u prish. Në këtë aspekt duket sikur është vetëm Rusia themi përgjegjëse, por ama ju e dini shumë mirë tekstu tutango, pra nëse një raport prishet
zakonisht nuk ka vetëm një fajtor, janë dy. Duket sikur bota sot po vuan qoftë një NATO flegmatike dhe një politikë të jashtme Shteteve të Bashkuara me cilën bota nuk është mësuar. Pra, administrata Obama duket sikur ka një tërheqje dhe kjo tërheqje duket sikur ka dhënë pasoja tek NATO dhe tek Rusia, e cila duket është e bindur se NATO dhe Shtetet e Bashkuara nuk duan të bëjnë luftë me të dhe bën rolin e kokorroçit. Pra, në këtë aspekt pritet ndryshoj diçka në këtë samit. Kolegja Kodheli e tha me drejtë që kjo është një organizatë ku shtetet ulen ndryesit barabartë, ose thë ndryshë është një organizatë që veprohet mbi bazën e konsensusit, dhe vendimarrja në shumicën e rasteve nuk është edhe që thjesht sa duket, pra nuk është që centralizuar si që mund t'ishte bje fjale në rastin e Rusisë, por mund t'ju them me bindjet plot edhe nga diskutimet që kemi bërë në nivelin ministrave të jashtëm, në tre ministerialet që i kanë paraprirë samitit të sotshëm, që gjuha qëndrimet e përdorura në raport me Rusinë kanë ardhë duke u përforcuar dhe qëndrimi i vetë vendeve anëtare të NATO-s ka ardhur në konsolidim e sipër për të shkuar deri tek qëndrimet e fundit të presidentit Obama në vizitën e tij në Tallinn përpara se të fillonte samiti, apo edhe në një rishikim të jo thjesht të traktatit apo të tekstit që mban bashkë në një marrëdhënie NATO-n me Rusinë, sepse besojmë që NATO ka pas një raport të drejtë me Rusinë në bazë të këtij dokumenti dhe Këshilli për Bashkët NATO-Rusi ka qenë një platformë e mirë bashkëpunimi ndërmjet NATO-s dhe Rusisë, e cila për fatkeq është prishur, do të thoja, në mënyrë të njëanshme nga ana e Rusisë pas aneksimit ilegal që i bëri Krimes. Çështja kryesore për këtë samit është në mënyrë të padiskutueshme mbrojtja kolektive, garantimi i artikullit 5 të traktatit themelues të NATO-s dhe gjithashtu le të themi nënvizimi i rëndësisë strategjike që hapësira të caktuara gjeografike në Europë kanë për aleancën dhe perspektiva që këto zona apo këto shtete në një ditë të jenë vende anëtare të NATO-s. Dhe këtu bën pjesë edhe Ballkani Perëndimor dhe këtu natyrisht një ditë bën pjesë edhe ardhmja e Kosovës, cilën ne si qeveri në të gjitha ministerialet dhe në të gjitha takimet kemi kërkuar që NATO të vendosë gjithashtu një marrëdhënie më të institucionalizuar edhe me Kosovën. Këto jo thjesht për të çuar një mesazh Rusisë, por për të demonstruar rëndësinë që ka perimetri i sigurisë në Ballkan për NATO. Zoja Kodheli, ju jeni ministre mbrojtjes, natyrisht një nga shqetësimet që kanë temi lokomotivat e aleancës është fakti se shumë vende anëtare, në fakt shumica absolute e tyre, nuk e kapin atë kërkesën për shpenzimet ushtarake, pra që është 2% e GDP-s. Në fakt vetëm 4 vende e bëjnë këtë, dhe Britania, që është një prej 4 vendeve, Cameron jo më larg se dje, shpalli dhe themi blerje të reja në industrinë ushtarake, si edhe një përgjigje ndaj rritjes së skalimit të armatimeve nga ana e Rusisë. Shqipëria çdo të bëjë me këtë benchmark, pra me këtë kufi, pasi ne jemi shumë poshtë 2% çet apo jo. Ne jemi në 1%, në fakt jemi, në qoftë që ka një listim le të themi të vendeve që sa shpenzohet në raport me prodhimin kombëtar, produktin kombëtar, jemi në mes të këtij listimi. Më lejoni të ndaj me ju një shqetësim i cili ngrihet jo vetëm prej jush. Në intervistë kemi bërë bashkë në emision, ju paktën keni konstatuar se keni gjetur në një gjendje jo të mirë. Absolutisht. Dhe ju falenderoj që e riktheni në diskutim pikërisht këtë temë delikate. Kam lexuar dhe kam shpresuar që analistë të ndryshëm brenda vendit ton kanë ngritur pretendime se po bie le të themi niveli i sigurisë për shkak të uljes së shpenzimeve. Unë me plot bindje ju them që shpenzimet mund të kenë qenë edhe më të mëdha më përpara, por parat janë shpenzuar
në mënyrë krejt abuzive, të pa fokusuara, të pa standartizuara dhe jo në funksion të rritjes së kapaciteteve të forcave tona të armatosura, jo në funksion të modernizimit të saj. Dhe është fakt që vetëm mbas 5 vjetësh që ne jemi antarë me drejtat plota në NATO, kemi mundësuar ndryshimin, vetëm si vjetë, të armatimit të forcove tona të armatosura nga një armë, si që është famkeqja Kalashnikov, një armë e cila është totalisht jashtë çdo standardi NATO, në një armë tjetër me cilën ushtria, forcat armatosura shqiptare do të pajisen këtë jetutje. Por dua të ndaj për ju dhe për publikun një fakt. Nuk janë ato armët që na shtojnë sigurinë. Jo, ideja është... jo, unë jo them cila është gjëja që na shton sigurinë. Publiku duhet jetë i njohur me diçka të cilën shpeshherë ne në diskutimet tona na duket krejt normale, në fakt nuk është normale për publikun të di detaje që lidhen pikërisht me këto shpenzime. NATO kërkon në këtë situatë re. Atëherë ju them, NATO kërkon prej nesh një batalion të këmbësorisë i cili duhet të jetë i suportuar me një set të caktuar armatimi dhe teknike. Dhe ne do ta realizojmë këtë brenda pak muajve, gjë të cilën nuk e ka realizuar qeveria e mbarshme në vite të tëra. Kjo është gjëja që ne NATO na kërkon. Dhe në vazhdim të asaj që ministri Bushati tha, dua të shtoj diçka tjetër. Keni parasysh që Ukraina nuk është një vend antar i NATO-s. Mbrojtja kolektive. Mbrojtja ka një marrëveshje këtu në vitin 2010. Por mbrojtja kolektive do të thotë. Dhe kjo marrëveshje është shkelur dhe kjo mund ta shkelet Rusia nesër. Atëherë ka një ndryshim shumë të madh midis këtyre dy gjërave që ne jemi duke thënë. Por në qoftë që nesër nuk do ta uroja sigurisht, nuk besoj kurrë, sepse dhe ky summit është në funksion të pikërisht kësaj vendimarrje të rëndësishme. Nuk besoj kurrë që një vend antar i NATO-s do të mund të cënohet nga një vend tjetër jo antar i NATO-s. Por vendet antare të NATO-s duhet të marrin të gjitha masat që mbrojtja kolektive të funksionojë më së miri. Deri në përballë ushtarake mendon? Po Zoti Balla, Alianca Atlantikut, Alianca Atlantikut është një aliancë politike ushtarake. Është parë Rusia si diçka, si një fantazm, se sa si një realitet. Ndërkohë, po dëgjoja ministrin e jashtëm polak Dzie Sikorskit të BBC-a, i cili tha, unë besoj që Zoti Putin, ato që ka thënë në fjalimin aneksues të Krimes, do t'i mbajë. Dhe ndër tjera i ka kërcënuar Estoninë, Moldavinë Lindore, Ukrainën. Tani ka një sensibilitet më të lartë. Mund ta marr kemi për dy javë. Ka një sensibilitet më të lartë sigurisht për vendet e Baltikut apo për Poloninë apo pse jo dhe për Rumaninë, për një fakt shumë të thjeshtë. Ato janë vende në kufi me Rusinë dhe ndjejnë një presion sigurisht më të madh. Estonia ka 25% popullsisë ruse. Është edhe ky një problem tjetër me cilin ato duhet të përballen. Unë para pak muajsh kam bërë një vizitë në Lituani, ku kam vizituar një bazë aerore ku forcat aleate ishin prezente. Pra, për te i gjithë diskutimit politik që do të bëhet në tryezën e samitit, për te i vendimarjes politike që do të merret, vendet NATO janë vende të sigurta, sepse mbrojtja kolektive do të vazhdoj të funksionoj si e tillë. Sigurisht, buxheti ndihmon, por buxheti duhet të ndihmojë që këto para të shkojnë atje ku duhet, të shpenzohen në mënyrë racionale dhe ne të mundësojmë rritjen e kapaciteteve të forcave, jo vetëm tona të armatosura, por rritjen e kapaciteteve dhe rritjen e nivelit të përgjigjes për çdo agresion të mundshëm që vjen nga jashtë këtij kufiri që është kufiri i vendeve NATO. Ti bën një pyetje naive, zëra Godele, pastaj vazhdojmë me ministrin e jashtëm. Realisht mund të ketë një kërstim konkret për shqiptarët në Ballkan, për si do thotë, duke pasur parasysh jo thjesht faktin që Kosova natyrisht për sa përket statusit të saj ndërkombëtar ka një armik tashmë permanent që është Rusia, po dhe për faktin që Rusia përmes Serbisë ushtron influencën e saj, situata në Maqedoni është ajo që është, pra realisht shqiptarët përballen me një rrezik real. E gjithë bota sot përballet me një rrezik real i cili vjen në disa drejtime për fat keq. Por mbështes ministrin Bushati, zona ku rajoni ku Shqipëria bën pjesë është një rajon i cili më së fundi ka filluar të jetojë në paqe mbas shumë vite
problemesh dhe pse jo luftrash që ka pasur brenda tij. Ne përveç faktit se në rajon ka katër vende të cilat janë anëtare të NATO-s, Greqia, Shqipëria, Kroacia dhe Slovenia, kjo nuk e bën rajonin më të sigurt. Rajonin më të sigurt e bën edhe partneriteti, edhe roli që këto vende të NATO-s dhe pse jo Shqipëria duhet të luajë në një rajon i cili ka disa ekuilibre akoma fragil dhe të diskutueshëm. Shqipëria po bën më të mirën e saj dhe unë besoj që qytetarët shqiptar duhet të jenë më së sigurt që vendi jonë do të vazhdojë të jetë një vend me një nivel kërcënimi për shkak të zhvillimeve mbar botërore nga më të ultit. Atëherë një nga pikat që pritet të miratohet, pasi ju vetë dini, ka takime paraprake, zakonisht samitet e tilla janë thjesht spektakli final, apo jo gjithçka ratifikues. Gjithçka diskutohet dhe miratohet para një përpara. Pra, një nga pikat që pritet të arrihet është ngritja e një force ushtarake të gatshme për të përballuar sulmet mundshme ushtarake në kufijtë lindor të aleancës. Cili është pozicioni i Shqipërisë në lidhje me këtë zonë pushare? Një ndër pikë. Ai kemi dhënë këtë aprovim apo jo ndër? Një ndër. Kjo është një çështje që bën pjesë tek procesi që ka të bëjë me ristrukturimin e NATO-s dhe me planin e gatishmërisë. Ka dy përqasje në këtë drejtim. Ende nuk është marrë një vendim final. Një grup vendesh kryesisht kufitare me Rusinë, të cilët e ndjejnë më shumë, le të themi, rrezikun e një konflikti të mundshëm, dhe vende tjera të cilët kanë një qëndrim le të themi disi jo kaq strikt sa këto vende për sa i përket karakterit permanent të këtyre të dislokimit të trupave në Evropë. Cilidoqoftë vendimi, sepse ende nuk është marrë vendimi final i këtij samiti, ne besojmë se kjo është një çështje e rëndësishme që ka të bëjë me mbrojtjen kolektive, atë që tha ministra Kodheli, të gjithë territorit të NATO-s dhe të vendeve pjesëtare të NATO-s, dhe në fundit kjo ka të bëjë me mënyrën se si do të ristrukturohet NATO dhe jo thjesht me përgjigjen ndaj një kërcënimi që në rastin konkret mund të vijë nga Rusia. Përmendet disa prej vendeve të cilat janë në kërcënimin e Rusisë, që janë përmendur disa herë edhe në intervistat e presidentit Putin, por mos harrojmë, Ballkani gjithashtu është një zonë ku influencat ruse shpesh përplasen me, le të themi, influencat e NATO-s dhe partnerëve perëndimor. Kriza e fundit në Ukrainë e dëshmoi një gjë të tillë. Shqipëria ishte i vetmi vend i cili u përputhi plotësisht linjën e politikës jashtme dhe sanksioneve që u vendosën nga Bashkimi Evropian dhe NATO përkundrejt Rusisë, çka edhe një tjetër shtetasit rusë erdhën pa vizat gjatë verës në Tiranë. Kjo nuk është absolutisht po, sepse kjo nuk ishte pjesë e sanksioneve që vendosi NATO dhe që vendosi Bashkimi Evropian ndaj Rusisë, por duhet të them edhe një herë tjetër që politika energjisë, gazit, influenca të karakterit nga më të ndryshëm janë prezente edhe në pjesë caktuara të tjera, jo thjesht kufitare me Rusinë, çka na shtyn edhe ne të jemi në grupin e vendeve që do të donim një ristrukturim të mirë menduar dhe të plot të pranisë NATO-s në Evropë. Zonja Kodhelit, a do të marrë pjesë ushtria shqiptare në këtë forcë të re nëse ajo do të ngrihet, pra forca në rrugë shpejt në për mbrojtjen e kufive lindore të aleancës. Atëherë ju them, strukturat NATO funksionojnë në një mënyrë të veçantë. Kërkohen disa kapacitete me cilat Shqipëria është përballur dhe i ka plotësuar dhe jo domosdoshmërisht i kërkohet Shqipërisë që të jetë pjesë e kësaj force nëse ajo krijohet. Shqipëria ka pozicionet e veta, ka qoftë kjo të forcave të armatosura apo të strukturave të tjera brenda forcave të armatosura me të cilën ka jep kontributin e saj. Kështu që kjo është diçka në diskutim dhe sot që flasim nuk ka një përgjigje të tillë sepse nuk ka një kërkesë të tillë. Të precize flas. Precize. Pra, themi kapacitetet e ushtrisë shqiptare do të jenë në dispozicion, por nuk ka ende kërkesa specifike. Absolutisht, kapacitetet e ushtrisë shqiptare janë gjithmonë në dispozicion dhe ne jemi përgjigjur
dhe kemi qenë madje shpeshherë në të parët që jemi përgjigjur gjithë kërkesave që kanë ardhur padyshim nga Këshilli i Aleancës. Le të prekim tani një temë që për fat keq është bërë e rëndësishme për ne, për faktin se disa qindra shqiptarë nga Shqipëria dhe nga Kosova dhe nga Maqedonia tashmë janë rekrutuar nga themi forcat e ISIS, e tashmë shqyre të shtetë islamik që kërkon një ngritje të një kalifati dhe që brënda pak muesh në mënyrë rrufe ka marrë në zotrim dhe në kontrol zonat dhe tëra në Siri, por sidomos në Irak, kur shikoja pamjet e Mosulit dhe më kujtohet sa unë kam qenë atje me ushtarët shqiptarë që kanë qenë nga të parë që kanë mbritur Mosul atëherë në fillimin e konfliktit në vitin 2003. Mosuli konsideroi në Thojza një nga zonat më të qeta, por potencialisht më vonë më të rrezikshme për shkak të miksit etnik që ai kishte. Dhe në fakt kur shikoja qendrën e Mosulit që merresh nga ISIS është deri dikush dramatika ajo që ka ndodhur në pak javë, në pak muaj. Por akoma më dramatike, sot e Bushati, kjo është një temë që ju keni edhe për zemër, keni folur kohët e fundit, është fakti që shumë shqiptarë janë përfshirë atje. Janë vetëm nga Kosova, mbi 130 dhe nuk e di nëse ka një llogari nga Shqipëria. Dhe nuk e di nëse realisht shteti shqiptar, strukturat e nuk flas vetëm qeveria, po shërbimet sekrete etj. kanë gjendën nën kontroll dhe çfarë po ndodh realisht. Ky është një fenomen i rrezikshëm, i cili natyrisht nuk ka të bëjë as pak me besimin fetar dhe me harmoninë fetare që në Shqipëri mund të them është një aset i paçmueshëm. Është një fenomen i cili nuk është as shqiptar as ballkanas, por kjo nuk do të thotë që ne duhet të flem gjum mbi dafina, sepse është një fenomen që ka prek shumë vende evropiane dhe edhe vetë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Por me një specifika, që të gjithë këta janë me pasaporta angleze, apo pasaporta amerikane, apo pasaporta italiane, por ama janë të etnive të caktuara që vijnë nga zonat, pikërisht edhe nga shumica nga zonat e konfliktit. Ndërkohë që tek shqiptar problemi është pak më specifik, nuk bëhet fjalë për shtetas me pasaportë shqiptare, bëhet fjalë për shqiptar. E vërtet, kjo është në shumicën e rasteve, sepse ka raste ku janë edhe në shtetas me le të themi origjinë të pastër, që sot do ta quaj kështu, evropiane apo amerikane. Pra është një fenomen i cili nuk është thjesht dhe vetëm shqiptar dhe ballkanas. Ne jemi në linjë komunikimi permanente në të gjitha nivelet me vendet e rajonit dhe me partnerët tanë në këtë drejtim. Një ndër arsyet që pse ky summit ka një specifik për shkak të zhvillimeve në jugun e Evropës është pikërisht situata le të themi dramatike në Irak, në lindjen e mesme, në Libi dhe në zona të tjera të caktuara. E kemi thënë disa herë dhe qëndrimi jon besoj ka qenë i qartë që ky është një fenomen që krahas aspekteve represive duhet luftohet edhe nëpërmjet integrimit të mëtejshëm të Ballkanit dhe ndërtimit sa më shumë tjetër mundur të urave të komunikimit mes Ballkanit dhe hapësirës euroatlantike, sepse nuk është një fenomen që thjesht dhe vetëm prek Ballkanin, sepse pasojat e këtij fenomeni për fat keq ndihen përtej tij. Nuk e kemi mohuar ekzistencën. Përkundrazi, përpiqemi çdo ditë të përballemi me të dhe pavarësisht këtyre kushteve specifike, të japim kontributin tonë për operacionin ndërkombëtare, siç është ai që po zhvillohet sot sot në Irak, krah për krah disa prej aliatëve tanë më të rëndësishëm në NATO, duke dëshmuar në njëjtën kohë vullnetin e fortë politik që ka qeveria shqiptare, por do të thoja vokacionin evropian të kombit shqiptar mbi gjithë. Në fakt, ju keni dhënë një deklaratë mos gaboj para dy ditësh, lidhur me specifikat sociale të rekrutimit të këtyre elementëve. A mund na shpjegoni shkurt dhe njëherë çfarë keni dashur të thonë? Kur flasim për specifika sociale, e kam parasysh për terrenin e vështirë dhe varfërinë në zona të caktuara të Shqipërisë apo në zona të caktuara të Ballkanit, çka duam apo s'duam është ndryshëm nga ajo me cilën përballen qytetarë
në vendet e Bashkimit Evropian apo në vendet e Amerikës Veriut. Prandaj ngulmojm pikpamjen time që nuk është thjesht dhe vetëm një çështje që mund adresohet me masa represive, me polici, me shërbimet inteligjente, me operacione të ndryshme, por kërkon edhe adresimin e fenomeneve që kanë lidhje me varfrinë, me pabarazinë dhe me mungesën e qartë të perspektivës të ankorimit të Ballkanit si tërë në hapësirën euroatlantike. Fakti që edhe pas gjithë këtyre përpjekjeve, edhe pas gjithë këtyre zhvillime pozitive që ka njohur Ballkani nga luftrat e përgjakshme ndër etnike e deri në ditën e sotshme të paqes, sërish një pjesë e mirë e vendeve të Ballkanit nuk njohin njëri tjetrin. Ka ende probleme me çështjet e kufive, ka ende probleme me njësimin e linjave të politikës së jashtme, politikës mbrojtjes apo orientimin, le të themi, të prioritetet kombëtare me ato të Bashkimit Evropian dhe të NATO-s, na bën të besojmë që ndoshta duhet një vëmendje edhe më e strukturuar e vendeve që bëjnë pjesë në komunitetin euroatlantik për rajon. Megjithatë, kjo deklaratë në fakt të shkurtër dhe të mesëm mund duket si një dorëzim ardhur nga një premierministër më të rëndësishëm të qeverisë shqiptare, sepse Shqipëria është një nga vendet më të varfra në Evropë, është edhe për shumë dekadash. Nuk pritet që kjo gjendje të ndryshojë shpejt, pra ne nuk mund të themi që pas një viti apo pas dy vjetësh ne do të jemi një vend i zhvilluar apo në zhvillim i Evropës. Mos do të thotë kjo që vendyn mund të jetë apo rrezikon të jetë për një kohë gjatë një fidanishte e këtyre elementëve lehtësisht rekrutueshëm nga terroristët islamik. Në rast se ne do të ishim në kushtet e dorëzimit, mund të ishte kjo hipotezë mund të ishte vërtet, por besoj se ne e kemi adresuar fenomenin si përsa i përket masave thasht nga pikpamja e sigurisë kombëtare dhe duke ndërvepruar me aleatët në këtë drejtim, ashtu edhe po përpiqemi për të adresuar nga pikpamja e karakterit ekonomik dhe social, por nuk është blasfemi ta themi që Shqipëria operon në kushtet vështira dhe i gjithë rajoni nga pikpamja ekonomike dhe sociale nuk ka një politikë të fortë buxhetore dhe masa subvencionuese për zonat që mund t'jenë të prekura nga ky fenomen dhe prandaj kërkojmë që të ketë një bashkëpunim dhe ndërveprim më të mirë me partnerët tanë dhe prandaj kemi kërkuar dhe vazhdojmë kërkojmë që procesi i ankorimit të rajonit në strukturat euroatlantike nuk kam parasysh thjesht NATO-n, por edhe Bashkimin Evropian, dhe kryesisht Bashkimin Evropian që ka më shumë instrumente financiare, tjetë dhe të shihet si një proces edhe geopolitik, jo thjesht si një proces që ka lidhje me disa benchmarks apo me disa kritere. Ka gjetur ja kjo kërkesë e Shqipërisë? Ne besojmë që ka një ndërgjegjësim edhe më të madh. Vizita e pritshme e papës në Shqipëri si port hyrëse për turin e tij që do të bëjmë më pas në vendet evropiane, besojmë se do të shërbejë si një përforcim mesazhin ndaj nevojës për një harmoni fetare edhe më të madhe në të gjithë Evropën, duke marrë shkas nga zhvillimet pozitive në të drejtim në Shqipëri. Sikundër, mund t'ju them me kënaqësi të plotë që nga kontaktet e mia, por edhe të kolegëve tjerë në qeveri, me të gjithë përfaqësuesit e komunitetit fetar në Shqipëri, ka një ndërgjegjësim shumë të madh për të punuar së bashku dhe për ta luftuar këtë fenomen dhe për të mos rënë pren asnjë moment të kurtheve që vijnë nga ekstremizmat që insistoj të them që nuk kanë lidhje as pak me besimet fetare. Revenons à nos moutons, thonë francezët, dhe rikthehemi pak problemeve tonë e Zoja Godelit në fund të kësaj interviste. Strategjia e re kombëtare, e sigurisë kombëtare, një nga ligjet më të rëndësishme të miratuara në fakt në seancë të fundit të themi të vitit të politikë në parlament, është kthyer mbrapsht nga një kundërshtar i paparashikuar, komandanti i përgjithshëm i forcave të armatosura, presidenti i Republikës. Duket pak ironike dhe themi në kontrast edhe me gjithçka tjetër, po si e komentoni këtë? Në fakt kjo do të ishte një pyetje më e drejtë për ministrin e jashtëm, kështu që
i besoj që do të ketë një koment edhe ministri Bushati për këtë. Po ja, drejtoj juve që ju keni qenë e para temi që u konfliktuat publikisht me kryen e shtetit. Jo domosdoshmërisht. Pikërisht nisur nga një mbledhje që do diskutonte strategjinë e rrjetit sigurisë kombëtare. Po, është folur për një, ka një komision, ka një komitet që merret me sigurinë kombëtare, i cili padyshim është një komitet këshillimor. Dhe atje mendoj që ishte edhe çarja e parë, sepse atje pavarësisht se të ftuarit u konsideruan më të rëndësishëm se sa ata që ishin pjesë e asaj tryeze, me gjithë që ne mirëpresim të gjitha këshillimet që vinë nga të gjitha drejtimet politike, kjo nuk do të thotë këtë që unë sa po thash. Por, për te i kësaj, letë mos i hymë një diskutimi i cili tashmë është i kaluar, e rëndësishme është që dokumenti i strategjisë kombëtare, i cili nuk është ligjë, po është një dokument që miratohet nga parlamenti, është padyshim një ndër dokumentet kryesor, në mos më kryesor, mbi të cilën bazohet i gjithë strukturimi që vjen më mbrapa lidhur me mënyrën se si Shqipëria do të përballë jo vetëm problemet e sigurisë, po përgjithsisht problemet gjeopolitike që rrjedhin nga situata brenda Shqipërisë, nga situata në rajon dhe shumë më tepër se sa kaq. Dhe ky dokument ka qenë një dokument i diskutuar gjatë, kanë qenë të ftuar të gjithë aktorët dhe protagonistët për të qenë pjesë e diskutimit të këtij dokumenti. Dhe nëse ministri Bushati më lejon, mund të them që kanë qenë të ftuar edhe tre vende apo tre këshilltar nga institucioni presidencës për të marrë pjesë aktive. Në të gjitha rastet, diskutimet që Ministria e Mbrojtjes ka bërë për ligjet bazë mbi cilat mbështetet veprimtaria e forcave të armatosura, përgjigjet kanë qenë sa cinike, aq edhe të papërgjeshme, do të thosha. Diku institucioneve tona i është përgjigjur që jo presidenti shprehet me dekret, ashtu si çdo që është shprehur duke kthyer mbrapsht të gjitha vendimarrjet e parlamentit shqiptar, si për sa i përket bazës ligjore të forcave të armatosura, ashtu dhe për sa i përket këtij dokumenti të rëndësishëm që është dokumenti i sigurisë kombëtare. Ne kemi qenë të hapur për çdo diskutim, nuk mund të jemi më të hapur për një diskutim tjetër, mbasi parlamenti ka dhënë verdiktin e vet për rëndësinë dhe gjithë përfshirjen e këtyre dokumentave të rëndësishëm. Ndaj besoj që kjo është diçka e kaluar. Për fat keq në procedura e sipër është rikthyer edhe një herë dekreti i cili është anulluar apo do të anullohet me gjas nga Parlamenti Shqiptar, sepse Parlamenti Shqiptar është shprehur një herë. Kjo është një dokument i cili nuk bëhej që nga viti 2004, me gjithë që nga 2004 deri më sot kishë ndodhur shumë zhvillime në Shqipëri, dhe një ndër këto ishte hyrja e Shqipërisë në NATO, pra duhet që në njësa drejtime teoretisht të kishtë ndryshuar, paraprirë dhe ndryshuar, gjë që nuk është bërë. Sot që bëhet, unë falenderoj Ministrinë e Punëve të Jashtme, e cila e ka drejtuar këtë proces. Falenderoj padyshim edhe stafin e Ministrisë së Mbrojtjes, ashtu si falenderoj edhe stafet e të gjitha ministrive të përfshira në një dokument, sepse është gjithë përfshirës, për nxjerrjen e një produkti që mendoj jam thellësisht e bindur ndër më të mirët e dokumentave që mund të jenë nxjerrë ndonjëherë nga ndonjë qeveri, jo vetëm lidhur me këtë temë, por në përgjithësi kur flitet për strategji apo gjeopolitikë. Do doja vetëm të shtoja disa elemente që i gjykoj nevojshme përposa asaj që tha ministri Kodheli. Nuk di arsyet e presidentit që e kanë shtyrë të mendojnë që ky dokument nuk është në përputhje me botkuptimin e tij. Të paktën kështu është shprehur në një intervistë për median, sepse ky ka qenë një proces institucionalizuar, siç e tha zonja Kodheli, me pjesëmarrjen e të paktën tre këshilltarëve të presidentit të Republikës. Është një proces ku grupi ndërinstitucional i punës i drejtuar, do të thojë me kompetencë dhe profesionalizëm plot nga zënës ministri i jashtëm, kanë mbajtur shënim të gjitha sugjerimet që kanë ardhur nga të gjitha institucionet, pavarësisht, kur themi institucionet, jo thjesht institucionet e ekzekutivit, po kanë parasysh kuvendin,
presidentin e Republikës, shërbimin informativ dhe një tërsi institucionesh. Ka pas dakordsi nga të tre këshilltarët e presidentit të Republikës. Unë vetë personalisht në një nga takimet e mia që i kam kërkuar me iniciativën time, e kam informuar në lidhje me curim. Është zhvilluar Këshilli i Sigurisë Kombëtare, për herë të parë është thirrur Këshilli i Sigurisë Kombëtare, me pjesëmarrjen e kryeministrit, kryetarit të kuvendit, ministrit jashtëm, ministrit të mbrojtjes e shumë institucion, një këshill i cili nuk ishte mbajtur asnjëherë në kohën e presidentit Topi, për shkak se ish kryeministri Berisha dhe tiet refuzonte që tulej në atë tryezë dhe kjo është zhvilluar vetëm fal vullnetit të majorancës aktuale që për çështje të karakterit kombëtar, sigurisë kombëtare ne të bashkëpunon maksimalisht dhe të shohin dokumentet si dokumente përbashkues. Ky dokument është hartuar gjithashtu në asistencën e qendrës Marshall dhe partnerëve tanë më të rëndësishëm dhe ka ardhur keq sepse në momentet e fundit një grup njerëzish pranë presidentit të nxitur edhe nga tryeza që presidenti organizoi pasi procesi ishte mbyllur, jo kur procesi ishte në kur dokumenti ishte në diskutim, kanë bërë një tërsi shkrimesh dhe argumentesh, të cilat për fat keq nuk kanë lidhje me dokumentin, sepse ky është një dokument i strategjisë sigurisë kombëtare, nuk është dokument as i politikës jashtme, nuk është as dokument i mbrojtjes, po është, le të themi, ai dokumenti madhor që duhet përcaktoj vjen e sjelljes për politikën e jashtme, vjen e sjelljes për politikën e mbrojtjes, vjen e sjelljes për buxhetimin e sigurisë kombëtare, vjen e sjelljes për disa politika të caktuara se si të përballen jo thjesht rreziqet me të cilat mund të përballet shoqëria, po edhe se si të projektojnë fuqizimin e mëtejshëm të Shqipërisë. Faleminderit zot Bushati. Zonë Godeli, lajmin për mbylljen e hetimeve ndaj Erbin Imamit për çështën e përgjimeve më ardhë dash në Tiranë, në avion apo në Wells. Me lejoni t'ju korrigjoj, nuk është mbyllur hetimi për përgjime, është mbyllur hetimi i një nga dokumentave që un kam dërguar në prokurori, që në vlerësimin e institucionit që un përfaqësoj ishme cilin është abuzuar me paratë publike. Është abuzuar me procedurat, është abuzuar me ligjin. Më besoj që nuk jam informuar së fundmi që dokument që e ashtu quetura rasti i përgjimeve vazhdon të jetë akoma në hetim. Shqipëria është kjo, ne jemi një demokraci sa fragile aq edhe e re. Ne do të insistojmë sepse mendojmë që jemi në të drejtën tonë dhe duhet padyshim të japim një leksion vetes tonë më së pari, edhe publikut, që kush ka thyer apo do të thyej ligjin do të ndëshkohet. Zonë Godeli, zoti Bushati, faleminderit që ishit Top Story sonë. Faleminderit ju vërtet. Rikthehemi pas pak në pjesën 2 dhe 3 me kryeministin e vendit zotin Edi Rama. Do të flasim natyrisht për samitin këtu në Wells, por sigurisht edhe për sezonin e ri politik, i cili ka nisur jo pa tensione në Tiranë. Rikthehemi pas pak.